Sh kur të fare, për dy arsye, e para njerë që fillojë kur të fryjë një qik, e dyta ne inxhinierët i kemi një qik të shkurtra fjalët, s'kemi shumë fjalë. Çdo gjë kisha imagjinuar që mund të bëhesha gjyshe, ndoshta dhe sërgjyshe, por që të hynja në politikë, s'më kishe shkuar në jenë në mëndet, të drejtën. Dhe kur erdi ftesa me shumë dashamirësi dhe me shumë respekt nga Zoti Edi Rama dhe mbasi më hoqi disa pasigurira, ladjeri që i themi ne, dhe duke pasur në konsiderat mendimin e gjitha të njerëzve të njohur e të panjohur pas tërmetit që u bëra i njohur nga tërmeti, që kërkonin të kishin njerëz si puna ime që janë shumë në Shqipëri, si janë jashtëzakoni shumë, donin që të kishin njerëz të këtill për të përfaqësuar në kuvend apo në vende tjera, s'ka rëndësi. Unë e pranova ftesën në këtë moshë që jam, duke qenë e bindur për dy gjëra shumë të rëndësishme. E para njerë, se ma kam bërë këtë pyetje në këto dalje televizive, pse zgjodhen, sepse është një Partia Socialiste, është një parti shumë progresiste, me shumë vizion, që ato që merë për si për i bënd, nuk bënd vaki në njerë që të këtë dënë në një premtim e mos e këtë mbajtur ndoshta plotësisht për arsye të ndryshme, jo, po e kanë mbajtur. Dhe duhet patur parasysh që në këtë periudhë pati dy ashtu ngjarje shumë të vështira, tërmeti dhe pandemia, të cilat i ndërprerën në një farmase atë punën që kishte për të arritur gjithë objektivat. Unë nuk mund ta lë pa përmendur dhe e kam thënë gjithmonë që njerëzit nuk duhet të harojnë ku e mori Partia Socialiste në 2013, çfarë reforma është jashtëzakonshme, të pakrahasueshme bëri gjatë kësaj periudhe, që s'janë bërë asnjëherë në Shqipëri. Dhe pse duhet patjetër ta votojmë, të japim mundësinë e mandatit të tretë që punën e nisur ta çojmë më tej për të mirën e të gjithëve, për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e popullit ton, për të mirën e rinisë që mos gjej rrugën për të ikur po të rikthur në vendin e vet që kemi të bekuar nga Perëndia. Dhe jam besim plot që me mënyrën e tregoj veten qeveria në këto 15 muaj se sa bukur diti ta menaxhoj një situatë të tillë që se kanë menaxhuar vende të tjera. Nuk duhet domethënë kërkojmë të kemi shtëpinë brenda 24 orëve kur ne kemi shtetet fqinj këtu rreth e rrotull. Kemi Italinë që është në shtatshën e më të fuqishmeve në botë, që ka 15 vjet akoma s'prishtrehon njerëzit mbas tërmetit, akoma në rulota janë. Apo kemi shtete të tjera shumë të fuqishme që i te i kaluan tërë kapacitetet e spitaleve dhe s'kizdini ku t'i qonim atë sëmurë dhe kërkuan ndim nga shtete të tjera, kurse ne e përbaluam dhe shpresoj, unë si jam eksperta, o shpresoj që është në rënje të ashti, do më të në arriti pikun dhe do jetë në rënje, por që të bjerë sa më shpejt kjo pandemija dhe ne të marim forësët, duhet pa titur të jemi shumë të ndjekim regullisht e gjitha ato që thonë ekspertët. Jam me shumë besim që ne si skuadë të bëjmë të pamudurën, të bëjmë të vëmë gjithë forësat, që Partia Socialiste të fitoj dhe këtë mandat të tretë, që është në të mirën e të gjithëve. Uroj të gjithë bashku të vëmë forësat, të punojmë pa u lodhur, pa pushim me njerëzit, me këdo që takojmë në rrugë, s'ka nevojë të bëjmë mitinje, s'ka nevojë të bëjmë takime këshu për buj, njerëzit të kuptojnë me njerë në çdo lloj bisede që bën me ta. Janë në përgjithësi, se ka njerë themi që nuk marrin vesh, kemi një popull shumë të zgjuar, që i ka provuar mbikurisë dhe nuk bën më, s'ma merë mande që bën më numra si ato që bërtasin që mëngjesin darkë që kërkojnë konfrontime, që s'kan asnjë kuptim. Nuk zgjidhen problemet as me konfrontime, as me boks, as me mundje. Zgjidhen me diskutime, me argumenta, me mendime shkencore për të çuar atje në parlament gjithë hallet e njerëzve dhe të gjejmë rregullat dhe ligjet që janë ato që secila do t'i rregullojnë, do të çojmë përpara gjithë shoqërinë tonë. Faleminderit shumë.